Ishte tetori i vitit 1997, kur studentët në krye me rektorin e atëhershëm Ejup Statovci u përballën me policinë serbe në rrugët e Prishtinës. Kjo protest e organizuar nga Unioni i Pavarur i Studentëve të Universitetit të Prishtinës u shëndrua në protest gjithpopullore kundër Jugoslavisë atëhershme. Që nisma dhe vendosmeria studentëve në shtetër plotësisht. Protestës studentore të njëtëtorit në 97-ës, që e kishtë mbështetur rektori atëhershëm Ejup Statovci, i prinë antaret e kryesis të UPSP-s në mesin e tyre edhe Albin Kurti, tani kryeminister dhe bashkëpunëtorët e ti, Bujar Dugolli, Driton Lajçi e Muhamet Mavraj. Pikërisht kryeministri Kurti në këtë përvjetor se bashku me disa nga organizatorët të kësaj proteste kanë bërë homazhe te varri i profesorit Ejup Statovci. Kurti vlersoi lart figuren e profesor Statovcit. Nuk i harroj më dot dhe i kemi aq shumë borxh këtij profesori e rektori, i cili Universitetin e Prishtinës e lartësoi edhe në aspektin ndërkombëtar, po ashtu edhe atë politiko-shoqëror në kushtet e të vështira. Ndërsa Bujar Dugolli tha se rektori e JUP ishte një shtyllë e madhe e përkrahjes që pati lëvizja studentëve. Këto përkujtime do të çojnë mesazh edhe te gjeneratat e reja që të kenë një motivim më të madh për ta dashur më shumë edhe universitetin, edhe kombin, edhe shtetin. Nga pjesëmarrësit u përkujtua edhe rektor Kelmendi, i cili ishte pasues i rektorit Statovci, gjithashtu dhe veprimtarin e liderin studentor nga Mitrovica Ali Ahmeti. Të gjithë nderim dhe falënderim për kontributin që e kanë dhënë për student, për universitet dhe për shoqëri përgjithësi. Kurse prorektori i atëhershëm i Universitetit të Prishtinës, profesor Ahmet Geca, shkurt tha se kanë kontribuar aq sa kanë mundur, bashkë me student e profesor të tjerë. Demonstrata studentore e vitit 1997 ndryshoi rrjedhën e zhvillimeve politike të viteve të 90-ta.